Emiriana Sako ka zgjedhur rrjetet sociale për të falendëruar bashkëqytetarët që i besuan votën në zgjedhjet vendore të 6 marsit. Pas mbylljes së procesit të numërimit në 3 KZZ, përkatësisht numër 21, 22 dhe 23, Sako publikoi një status në Facebook. Falenderoj të gjithë qytetarët e Durrësit për besimin e dhënë për të vazhduar punën për transformimin e qytetit, shkruan ajo. Duke vijuar, kjo fitore është një përgjegjësi e madhe që më jep privilegjin të shërbej me përkushtim dhe pasion qytetit dhe gjithë qytetarëve të Durrësit. Emiriana Sako ka marrë numrin më të lartë të votave në këtë zgjedhje, duke fituar kështu një mandat një vjeçar në krye të autoritetit vendor.